Gjesi Loci është 25 vjeçari që përtej profesionin të tij si financier, ushqeu edhe pasionin për palestrën, duke korrur më në fund edhe frytet e suksesit me shpalljen si kampion Europe dhe Ballkani në disiplinën e bodybuilding. Prej 10 vitesh merret rregullisht me palestër, ndërsa në vitin 2015 merr pjesë për herë të parë në një kampionat. Por se cila është përgatitja e tij përpara këtyre garave, do e shohim tani në Jo Vetëm Mod. Mëngjesi im fillon në fazën e përgatitjeve të garave, fillon në orën 6, zgjohem, përgatis vaktin e mëngjesit, cilin e marr gjithmonë me vetë. Është përgjithsisht ka qenë një smoothie që e përgatisja gjithmonë vetë, me protein, me vezë, me tërshër. Përgatisja rrobat që i marr gjithmonë vetë, për shkak se kam edhe punën që vazhdoj direkt pas përgatitjes së mëngjesit që bëj. Mëngjes nisem edhe shkoj në orën 7, shkoja në palestër, kryeja stërvitjen e muskujve të barkut, cardio, e cila ishte kjo pa konsumuar akoma atë vaktin cilin unë e merja me vete, atë direkt pas palestrës e konsumoja. Pastaj në orën 8:30 filloi orarin e punës. Unë jam financiar, punoj në një firmë private. Në orën 4 e mbyll orën e punës dhe pastaj kthehem sërish në palestër, mbaroj stërvitjen time, pastaj sërish kisha personal training sepse punoj edhe si personal trainer në oraret e mbasdites. Deri në orën 9 mbaron e gjithë aktiviteti im ditor, pastaj direkt në shtëpi, qetësohem, takoj pak familjen time, të cilët gjithmonë gjatë përgatitjes janë shumë minuta të pakta që kaloj me to për shkak të punës, angazhimeve dhe palestra që merr goxha kohë. Pasionet më të mëdha nisin që në vegjëli, në shtëpi, duke parë motrat dhe vëllezrit tanë më të mëdhenj, e kështu duket se nisi edhe gjithë ky rrugëtim për Gjesin. Palestra ka nisë akoma më para se të bëhesha financier, ka nisë në vitin 2014-2015, diçka e tillë, kur ka qenë vllai im iniciator, cilin shkroi atë që stërvitej edhe thoja dua të bashkohem dhe unë, dua të bashkohem dhe unë, dua të stërvitem dhe unë me ty. Edhe ka qenë një stërvitje në shtëpi, rutinë, pompa, hekur tek, siç i themi ne, pull-up, kishim sajuar një shin të trenave që përdornim për shtangë. Në atë kohë kam qenë goxha i dobët, edhe duke parë ndryshimin trup që poshtoheshin masa, muskujt, damaret, e thoja, okej, kjo duket diçka interesante. Deri në momentin pastaj kur u prezantova me kampionatet nëpërmjet një shoku që më tha që ekziston, e thash, okej, unë po marr pjesë edhe po e provoj diçka të tillë. Por sa është stërvitej Gjesi veçanërisht përpara kampionateve? Në mëngjes bëja diku te 30 minuta kardio, po kjo pjesa e kardios nuk ishte e përditshme. 30 minuta kardio dhe minimumi 15 deri në 30 minuta tjera bëja vetëm stërvitjen e muskujve të barkut. Që le ta marrim 45 deri në 1 orë dhe 1 orë e gjysmë më ishte stërvitja e mbasdites, më shkonte diku te 2 orë, 2 orë e gjysmë stërvitjen total në ditë gjatë përgatitjes së kampionatit. Gjesi ka kujtuar kampionatin e tij të parë, herën e parë, kur është bërë pjesë e këtyre garave të bodybuilding, dhe ajo çfarë bie në sy, është ambicia e tij për të mos hequr dorën nga pasioni më i madh, pavarësisht uljeve dhe ngritjeve.